Partia Demokratike shkon në kuvendin e saj kombëtar pas 5 vitesh duke sankcionuar në statut parimin një antar një vot, i cili u zbatua për herë të parë në 2013, kur antarëve të kësaj force politike ju desh të zgjidhin kryetarin e ri pas humbjes së zgjedhjeve parlamentare dhe dorëheqjes së menjëhershme të Sali Berishës. Ndryshimet statutore që pritet të votohen në fundjavë nga më shumë se 7.000 delegatë të kuvendit kombëtar u publikua në organin zyrtar të Partisë Demokratike. Aty sankcionohen përsëri mandatet 4 vjeçare të drejtuesve të saj dhe të forumeve të larta. Nuk parashikohen raste të ndërprerjes së mandatit, por jetoj nuk përfshihet në statut që kryetari i partisë dorëhiqet në rast se humbet zgjedhjet. Kuvendi të zgjedhë jo më pak se 100 antar të Këshillit të Ri Kombëtar, 30% duhet të jenë gra dhe për herë të parë shkruhet se të rinjt deri në moshën 30 vjeçare duhet të zënë 15% të këtij forumi të lartë drejtues. Me ndryshimet e reja specifikohet në statut që ish presidentët, ish kryeministrat dhe ish kryetarit e partisë janë antar të Këshillit Kombëtar vetëm në rast se ata janë antar të Partisë Demokratike në atë moment. Në radhët e Këshillit përfshihen edhe deputetët. Tashmë nuk do të ketë me një kryesi partie 25 antarë të së cilës së zgjidhen nga Këshilli Kombëtar, por ky këshill zgjedh një pjesë të saj, sekretarin e përgjithshëm, drejtuesit e departamenteve dhe sekretarët funksional, përveç funksionarëve të saj partijak në krye të cilëve kryetari dhe nënkryetarët. Në kryesi përfshihen edhe kryesia e grupit parlamentar, kryetarët dhe nënkryetarët demokrat të komisioneve, si dhe drejtuesit e organizatave partnere. Për kryetarin aktual të grupit parlamentar, kjo është një zgjidhje e mirë. Nuk do të ketë një listë me njerëz që votohen aty, që i propozon kryetari dhe votojmë kë kam shokun e kë ka shok ai dhe kush kë kam parë më shumë në televizor e kë kam parë më pak, por do të kenë nga një funksion të tyre dhe do të bëhen antar kryesie. Dje për shembull kishim një kryesi që zgjidhej nga Këshilli Kombëtar, po që nuk ishte thënë që antarët e kryesisë duhet të kishin vetë detyrime apo përgjegjësi direkte, të kishin detyra funksionale, sepse të kesh një detyrë funksionale do të thotë mbash edhe përgjegjësi për atë që bën dhe të japësh edhe llogari. Ndonse më parë pas kryetarit emëroheshin 2 nënkryetar, tani numri i tyre është i pacaktuar në statut. Sërish, njëri prej nënkryetarëve të partisë është kryetari i grupit parlamentar demokrat. Nëse Këshilli Kombëtar zgjedh sekretarët funksional dhe drejtuesit e departamenteve që ndihmojnë sekretarin e përgjithshëm, kryetari i partisë për çështje të ndryshme cakton koordinator në ndihmë të tij.